Zyrtarët propozojnë lehtësimin e masave kundër COVID-19, Komisioni Sëmundjeve Infektive rekomandon heqjen e maskave. Dimitar Kovacevski shpjegon procedurat për ndryshimet kushtetuese, ai thot se vendi respekton të drejtat etnike. 5 krye diplomat të vendeve antare të bashkimit Europian kërkojnë debat urgjent për Ballkanin. Trupat ruse nisën bombardimet në lindje të Ukrainës, presidenti Zelenski thot se Rusia po e shfryzon krizën ushqimit si armë. Të ndërruar shikues, përshëndetje. Nuk do të ketë nevojë të mbahen maska në ambientet mbyllura. Rekomandimi për këto lehtësim është bërë nga Komisioni i Sëmundjeve Infektive, ndërsa pritet që të miratohet nga qeveria. Nga masa lehtësuese përjashtohen spitalet, shtëpitë që kujdesen për personat e moshuar, farmacitë dhe transporti publik. Drejtuesit e komisionit deklarojnë se me gjithë marrjen e masave lehtësuese do të vazhdojnë që të ndërmarrin fushat të vaksinimit intensiv. Komisioni për sëmundje infektive propozon dy masa për lehtësimin e masave restriktive. Ata i rekomandojnë shtabi qëndror të krizave heqjen e detyrimit të mbajtjes së maskave në ambiente të mbyllura. Kryetari i komisionit Aleksandr Petliqovski tha se nga kjo mas përjashtohen spitalet, shtëpitë që kujdesen për personat e moshuar, farmacitë dhe transporti publik, ndërsa në të gjitha hapësirat e tjera të mbyllura, maskat mund të mbahen me vetë dëshirë. Me këtë mas lehtësuese dhe me masat e arshme për lehtësimin e restriksioneve që kanë mbetur, nuk do të thotë se pandemia përfundon. Ne edhe në këtë moment planifikojmë hapat e arshëm në rast se do të ketë rritje të numrit të infektimeve dhe dua të bëj thirrje që të jemi të kujdesshëm dhe jemi duke planifikuar fushat të vaksinimit intensiv. Në asnjë moment nuk do të heqim dorë nga imunizimi. Petliqovski tha se pas konstatimit se gjendja epidemiologjike në vend është e mirë, kanë vendosur që të rekomandojnë që të mos i ndjekin persona që kanë pasur kontakt me të infektuarit me COVID-19. Rekomandimi i dy që sot e kemi sjellur është që të mos ndjekin të kontaktuarit me personat pozitiv, pra e heqim ndjekin e gjendjes epidemiologjike për të kontaktuarit dhe të njëtit të mos izolohen. Nga komisioni shtua se heqja e maskëve vlen edhe për mësimdhënësit, ndërsa për personat e moshuar dhe ata me sëmundje kronike, vazhdojnë të rekomendojnë që të mbajnë maskat mbrojtëse, pasi ata janë më të rrezikuarit nga koronavirusi, por edhe ky rekomandim nuk është i detyrueshëm. Ministria e Shëndetësisë njofton se në 24 orët e fundit 196 persone janë infektuar nga koronavirusi, prej të cilve 28 janë reinfektime. Në periudhën e njëjtë kohore janë shëruar 207 infektuar, ndërsa kanë humbur jetën 2 persona si pasojë e koronavirusit. Si pas regjistrit, termini im është regjistruar edhe një i vdekur, që nga fillimi i pandemisë në vendin ton, numri i të infektuarve ka arritur në 307.122, prej të cilve 296.373 janë shëruar, 9.234 kanë humbur jetën, ndërsa raste aktive momentalisht ka edhe 1535. Për herë të tretë, mjekët do të protestojnë para Ministrisë së Shëndetësisë, ku kanë paralajmëruar se do të kërkojnë zgjidhjen e problemeve në shëndetësinë primare të vendit. Ata thonë se Këshilli Ekonomik i Qeverisë duhet të gjejë mjete për rritjen e kapitalit mjekëve në mënyrë që shëndetësia primare të mbijetojë dhe me këtë mjekët e ri të mos i ikin jashtë vendit. Mjekët më nesër përsëri do të protestojnë para Ministrisë së Shëndetësisë. Kjo është hera e tretë që kur mjekët shprehin pakënaqësinë e tyre ndaj institucioneve të shëndetësisë, pasi këta të fundit nuk po i dëgjojnë dhe përgjigjen kërkesave të tyre. Sipas kryetares së shoqatës së mjekëve privat, Lilia Çollakova, tha se ata nuk do të heqin dorë deri në plotësimin e kërkesave të tyre, dhe se qeveria duhet gjetur zgjidhje pasi shëndetësia primare ndryshe nuk mund të mbijetojë. Fatkeqësisht, qeveria nuk ka plotësuar asnjë kërkesë tonën. Këshilli Ekonomik i Qeverisë duhet të gjejë mjete për rritjen e kapitalit të mjekëve në mënyrë që shëndetësia primare të mbijetojë dhe me këtë mjekët e rinj të mbeten këtu, ndërsa motrat infermiere të paguhen ashtu siç duhet.
Grupet punuese të përbëra nga përfaqësues të mjekëve familjar, Ministrisë së Shëndetësisë, Fondit të Sigurimeve Shëndetësore dhe Odës së Mjekësisë, të cilat u formuan pas protestës filestare të mjekëve, dhe që është dashur të zgjidhnin kërkesat e tyre. Çollakova thotë se këta grupe nuk kanë funksionuar fare. Kemi lënë kohë të mjaftueshme për të formuar grupet, por nuk funksionuan. Ne kërkojmë rritje të pikave kapitale, e cila para 4 viteve është rritur në 63 denar për pacient, dhe që atëherë nuk kemi marrë mjete shtesë dhe gjithçka është shtrejtuar që atëherë, nga karburantet, rryma, shpenzimet e jetesës. Ka ambulancat të cilat disa kolegë për të shkuar në punë shpenzojnë gjysmën e rrogës për karburant. Përndryshe, mjekët kërkojnë ngritjen e çmimit të pikave kapitale, për të cilën janë premtuar 95 denar, si dhe ndryshimin e ligjit për shëndetësi, me të cilën të gjithë pacientët në vend që janë pjesë e faksilimit të mjekut, t'i përkasin mjekut familjar. Kreu i ekzekutivit nuk ka dhënë ndonjë vlerësim për paralajmërimet për ndryshime kushtetuese që do të mundsonin që formulimi gjuha që flasin të paktën 20% e popullsisë të zëvendësohet me formulimin gjuha shqipe. Kryeministri Kovacevski vetëm ka dhënë shpjegime se si duhet zhvillohet procedura për ndryshime kushtetuese. Kryeministri Dimitar Kovacevski ka dëgjuar paralajmërimet dhe kërkesat për ndryshime kushtetuese nga partitë shqiptare pas rezultateve të regjistrimit popullsisë. Megjithatë, ai nuk jep ndonjë qëndrim apo vlerësim si kryeministër, por tregon se si duhet të zhvillohet procedura për ndryshime kushtetuese, çfarë do qofshin ato. Ka paralajmërime të tilla, por kushtetuta ndryshohet nëpërmjet procedurës kushtetuese. Kjo procedurë nënkupton se kuvendi i shtetit duhet të hap diskutim. Fillimisht duhet të nisin bisedime mes partive politike, ku përfshihen edhe ekspert. Gjithçka çfarë paraqet avancim të raporteve mes të gjithë qytetarëve, që do të thot avancim të jetës së shtetit si bazë për zhvillim profesional të çdo qytetari pavarësisht preardhjes së tij, pavarësisht gjuhës që e flet. Kjo do të jetë bazë e mirë për çfarë do ndryshime në kushtetutë. Kovacevski thot se Maqedonia e Veriut si shtet ka ngritur në piedestal të drejtat e bashkësive etnike që jetojnë në vend, ndërsa përmendja dhe ligjin për përdorimin e gjuhëve që rregullon përdorimin zyrtar të gjuhës shqipe. Ne jemi shtet evropian që i ka ngritur në piedestalin më të lartë të drejtat e bashkësive më të vogla dhe të gjitha bashkësive etnike në vend. Për këtë dëshmon fakti se kemi ministri për sistem politik për të drejtat e bashkësive etnike, kemi agjenci për përdorimin e gjuhëve e të tjera. Krerët e partive kryesore shqiptare deklaruan ditëve të fundit se duhen ndryshime kushtetuese që formulimi gjuha që flasin të paktën 20% e popullsisë të zëvendësohet me formulimin gjuha shqipe. Pesë kryediplomatë të Bashkimit Evropian kërkojnë debat urgjent për Ballkanin. Në një letër drejtuar shefit të diplomacisë së BE-s Josep Borrell, ministrat e jashtëm të Austrisë, Slovenisë, Slovakisë, Hungarisë dhe Çekisë kërkuan që të përshpejtohet procesi i liberalizimit të vizave për Kosovën, nisja e negociatave për anëtarësim me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, dhënia e statusit të vendit kandidat Bosnjë-Hercegovinës dhe përshpejtimi i procesit të negociatave me Malin e Zi dhe Serbinë. Ministrat e jashtëm të Austrisë, Slovenisë, Slovakisë, Hungarisë dhe Çekisë i kanë kërkuar shefit të diplomacisë së Bashkimit Evropian që në mënyrë urgjente të fuzë në renditë e Ballkanit Perëndimor në takimin e radhës të Këshillit të Çështjeve të Jashtme, duke e cilësuar këtë rajon si me rëndësi të veçantë. Në një letër dërguar shefit të diplomacisë së BE-s Josep Borrell, këtë shtet e thënë se duke pasur parasysh luftën në Ukrainë dhe ndikimin që mund të kenë në vendet e BE-s, duhet që Këshilli i Çështjeve të Jashtme gjatë prillit të diskutojë për strategjinë në Ballkanin Perëndimor. Përderisa kanë kaluar vetëm disa javë nga diskutimi i juni fundit për Ballkanin Perëndimor, situata gjeopolitike ka përjetuar një ndryshim të madh për shkak të agresionit të paprovokuar dhe të pajustifikuar të Rusisë ndaj Ukrainës. Në këtë kontekst, Ballkani Perëndimor ka një rëndësi të veçantë, duke pasur parasysh pozitën kyçe strategjike si rajon rrethuar nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Kryediplomatët kërkuan që të përshpejtohet procesi i liberalizimit të vizave për Kosovën, nisja e negociatave për anëtarësim me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, dhënia e statusit të vendit kandidat Bosnjë-Hercegovinës dhe përshpejtimi i procesit të negociatave me Malin e Zi dhe Serbinë.
Du të kemi një pikpamje të re ndaj çështjeve si nisja e shpejtë e negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, gjetjen e rrugës për përshpejtimin e negociatave që janë në vazhdim me Sipërinë, të antarësimit me Malin e Zi dhe Serbinë, të avancojmë me liberalizimin e vizave për Kosovën dhe të mbështesim konsolidimin e unitetit të Bosnjë-Hercegovinës që të marrë statusin kandidat. Në letrë pa ashtu u kërkua që të arritet bashkëpunimi praktik me shtetet e Ballkanit si dhe këtyre shteteve të u jepet ndihmë me qëllim që të përballen me pasojat ekonomike që ka shkaktuar agresioni rus në veçantë në rritjen e çmimeve të ushqimeve dhe prodhimeve të tjera. Takimi i radhës i ministrave të jashtëm të BE-s do të mbahet më 11 prill në Luksemburg. Ende nuk është e qartë nëse tema e Ballkanit perëndimor do të vendoset në rendite, pasi sipas burimeve diplomatike, situata aktuale në Ukrainë dhe krimet e pretenduara të forcave ruse kërkojnë që fokusi i ministreve të jetë për agresionin e Rusisë kundër Ukrainës. Ministri i jashtëm austriak Alexander Schallenberg tha se Rusia nuk i hedh syt vetëm nga Ukraina, por edhe nga Ballkani Perëndimor. Ai kërkoi nga Bashkimi Evropian që të çelë sa më shpejt negociatat e antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, si dhe të liberalizon vizat sa më shpejt me Kosovën. Në një konferencë, donatur është organizuar në Berlin për të ndihmuar Moldavin, një vendi vogël me vetëm 2.6 milion banor, por që ka pritur deri tani 370.000 refugjat, ministri i jashtëm austriak Alexander Schallenberg është shprehur edhe për Ballkanin Perëndimor. Rusia nuk i hedh syt vetëm nga Ukraina, por edhe nga Kaukazi Jugor, nga Ballkani Perëndimor dhe Republika e Moldavisë, ka paralajmëruar ministri i jashtëm austriak, shkruan agjencia Reuters. Schallenberg kërkoi nga BE që të çelë sa më shpejt negociatat e antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Unë pres që kjo të bëhet ende nën presidencën franceze, tha ai, por presidenca franceze merr fund në qershor. Po ashtu ministri i jashtëm austriak ka kërkuar që të liberalizohen vizat sa më shpejt me Kosovën. Kosova dhe Bosnjë-Hercegovina duhet të marrin po ashtu një perspektivë antarësimi. Bëhet fjalë nëse këto 6 vende të Ballkanit Perëndimor do të mbeten në rrugën europiane të demokracisë e lirisë, apo jo, duke kujtuar influencën e Rusisë, Kinës dhe vendeve të tjera në rajon. BE nuk duhet të harrojë se proceset e mëparshme antarësimi kanë çuar në forcimin e zhvillimeve demokratike tek vendet e sotme antare, tha Schallenberg. Pa antarësimin në BE, vendet europiano-lindore sot ndoshta do të ishin në një gjendje tjetër edhe më të vështirë, u shpreh ai duke pasur parasysh Rusinë. Kreu i kuvendit ka reaguar pas akuzave për anulimin e mbledhjes së Komisionit Parlamentar për tragjeditë në Bullgari dhe Spitalin Modular të Tetovës. Talat Xhaferi ka deklaruar se të dy rastet janë në hetim gjyqësor dhe informacionet rreth tyre janë të klasifikuara, ndërsa ka akuzuar Aleancën për Shqiptarët se është duke i politizuar rastet. Kryetari Kuvendit Talat Xhaferi akuzon opozitën se po keqpërdor ndjenjat e qytetarëve dhe familjarëve të viktimave në tragjedinë e Bullgarisë dhe Spitalit të Tetovës për pojena politike. Sipas këtij, deputeti i Aleancës për Shqiptarët ka thirrur Komisionin Parlamentar për Tragjeditë në Bullgari dhe Spitalin Modular të Tetovës në kundërshtim me rregulloren. Siç thot Xhaferi, të dy rastet janë në hetim gjyqësor dhe informacionet rreth tyre janë të klasifikuara, prandaj nuk mund të diskutohen në Komisionin Parlamentar. Pikat për cilët pretendonte kryetari i komisionit se do duhet të hapet diskutim në trupin punues, janë në kundërshtim me 923 rregullores, për faktin që trupat punues nuk mund të kenë funksion hetimor dhe gjyqësor, sepse të dy pikat që pretendonte të sqarohen dhe të shqyrtohen, janë në proces gjithësor dhe përderisa materialet dhe çështja është në kompetenca të gjithësorit dhe në proces hetimor, nuk mund të përdoren informacione cile do qofshin ato që mund të shkojnë në favor të zbardhjes. Sipas Aleanca për Shqiptarët po keqpërdor familjet e viktimave në këto raste, të cilat gjithashtu i reaguan djetë Xhaferit. A tendenca për të keqpërdor situatën në aspekt emotiv për pojena politik ditor, që lehtë mund shifet edhe nga reagimet e qytetarëve që unë i kuptoj, por duhet me pas qartë edhe njerë theksoj
Talar Xhaferi në asnjë moment as mbron dikent, as e ka ndërmend me mbroj dikent që është implikuar dhe ka përgjegjësi për atë çka ka ndodhur me rastet konkrete për cilët diskutohet. Seansa e Komisionit Parlamentar e thirrur nga Halil Snopçe kishte në renditje edhe diskutimin për kolonelin e armatës Muhedin Bela, por edhe për këtë pikë nuk është respektuar rregulloria sipas kryeparlamentarit Xhaferi. Pas Serbisë, vendi do të marrë grur edhe nga Bulgaria. Ministri i Bujqësisë Ljupço Nikolovski nga Bruxelles informoi se është dakorduar me homologun e tij bulgar Ivanovanje për të siguruar një sasi shtesë të grurit. Ndërka që kam vëmëratë për mëneja, thonë se qeveria ka gënjyrë se ka grur të mjeftueshëm, prandaj tani lutemi për grur nga Serbia dhe Bulgaria. Vendi ynë ka arritur marrëveshje për import të grurit nga Republika e Bullgarisë. Këtë e kumtoi mbrëmvon ministri i Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Ekonomisë së Ujrave Ljupço Nikolovski nga Berlini. Përmes një statusi në Facebook, krahas së cilës kishte postuar edhe fotografi me ministrin e Bujqësisë të Bullgarisë, Nikolovski shkroi se po ndërtojnë një fqinësi të mirë dhe tha se të bashkuar do të kalojmë këtë krizë. Sonte von dua ta njoftoj edhe këtë lajm pozitiv direkt nga këtu, nga Berlini, me kolegun tim, ministrin e bujqësisë së Republikës së Bullgarisë Ivan Ivanov, u dakorduam që do të sigurojmë sasi shtesë të grurit nga Republika e Bullgarisë. Së bashku me fqinje tanë, në këtë mënyrë po ndërtojmë një fqinjësi të mirë të vërtet dhe të bashkuar do të kalojmë shumë më lehtë dhe do të përballemi me krizën ekzistuese. Ministri Nikolovski ishte në Berlin, ku me ftesë të ministrit gjerman të ushqimit dhe bujqësisë, Cem Özdemir, mori pjesë në konferencën ministrore në kuadër të procesit të Berlinit dhe dialogut për politikë bujqësore ndërmjet Gjermanisë dhe Ballkanit Perëndimor. Ndërkaq nga VMRO-DPMNE thonë se qeveria ka gënjur se ka grur të mjeftueshëm, prandaj tani lutemi për grur nga Serbia dhe Bullgaria, ndërsa shtojnë se përderisa ministri Nikolovski bën biznes, qytetarët tani paguajnë 110% buk më të shtrinjt se sa vjet. Provin tvrdea. Qeveria ka gënyer se ka grur të mjaftueshëm. Pas Serbisë do të importohet edhe nga Bullgaria. Dimitar Kovacevski dhe Ljupço Nikolovski fillimisht e thonin se në rezervat shtetërore ka grur të mjaftueshëm. Pastaj pranojnë se ai grur prej 45.000 ton nuk është në shtet, por në pronësi të mollinjeve dhe tregtarëve privat. Një muaj më herët u arrit marrëveshje edhe me Serbinë për të përjashtuar vendin nga ndalimi i eksporteve të grurit dhe lëndeve të tjera të para ushqimore. Zyrtarët më të lartë shtetëror kanë marrë pjesë në ceremoninë e hapjes së solarit të parë në pronësi të shtetit SM Oslo me 1. Ata deklaruan se ky projekt ka një rëndësi të madhe pasi që është projekti i parë me cilin se vendosur prodhimi i energjisë elektrike nga teknologjia ndotëse në atë të pastër. Për sot ishte paralajmëruar që në mënyrë solemne të mbahet ceremonia e hapjes së solarit të parë në pronësi të shtetit SM Oslo me 1. Para se të arrinin në vendin e ngjarjes krerët shtetëror, ndodhi diçka e papritur. Një zjarr përfshiu një nga transformatorët e centralit fotovoltaik në Oslome. Besohet sa ishte përgjegjës për shpërndarjen e energjisë elektrike në një pjesë të centralit fotovoltaik. Në fjalën e tij, kryeministri Dimitar Kovacevski deklaroi se ky projekt ka një rëndësi të madhe pasi që është projekti i parë me të cilin zëvendësohet prodhimi i energjisë elektrike nga teknologjia ndotëse në atë të pastër. Përfitimet e këtij investimi janë të shumëfishta, përveç që me prodhimin vjetor të këtij termocentrali të ri fotovoltaik nga 15 deri 17 gigavat në orë, do të furnizojmë me energji elektrike nevojat e rreth 2800 anëvisërive, bëjmë edhe rikultivimin dhe përmisimin e 15 hektareve. Me këtë si qeveri, shfaqim shqetësim real për mbrojtjen e mjedisit jetësor. Po ashtu ai tha se EMVA është duke punuar në një studim të ri për një tjetër termocentral prej 10 megawatt dhe janë nënshkruar kontratat për ndërtimin e dy termocentraleve të tjera fotovoltaike, me çka Oslomej nga thengjili do të kaloj tërsisht në shfrytëzimin e burimeve të ri për të rishme të energjisë. Në Shkup ka nisur një fushatë për rritjen e sigurisë këmbësorve në komunikacion. Ministri i Brendshëm Oliver Spasovski u bërë thirrje shoferve për kujdes, ndërsa ka thënë se secili duhet të mendojë se fëmia që mund të jetë fëmia i tij. Spasovski thekson se numri i viktimave në komunikacion po vazhdon të ulet në krahasim nga vitet e kaluara.
Në fakultetin e siguris ka filluar fushat e cila ka të bëj me sigurin e këmbësorëve në komunikacion, me motën, edhe unë edhe ti jemi këmbësor, siguria mbi të gjitha. Në këtë debat ishte i pranishëm edhe ministri i punëve të brëmshme Oliver Spasovski, i cili bën apel për kujdes ndaj të gjithë shofereve të automjeteve dhe të mendon se secili fëmijë në komunikacion mund të jetë edhe fëmija yt. Në vitet e fundit kemi krijuar një qasje të re që synon ngritjen e sigurisë në komunikacion në një nivel të lartë, duke demonstruar qartë se nuk ka tolerancë për drejtuesit e dehur, automjetet me defekt në rrugë, mos respektimin e rregullave dhe rregullore të trafikut. Ministri Spasovski thekson se numri i viktimave në komunikacion po vazhdon të ulët në krahasim nga vitet e kaluar. Kështu, vitin e kaluar 2021 përfunduam si vit me numrin më të vogël të viktimave në trafik në 15 vitet e fundit, 116, dhe zvoglimi më i madh i aksidenteve në komunikacion sipas vendit të ndodhjes është vërejtur në zonën e sektorit për punë të brendshme Shkup, e cila konsiderohet si zonë me frekuencë të madhe të automjeteve dhe pjesëmarrësve në komunikacion. Ai më të informon se si produkti kontrollove të përforcuara të veprimit në komunikacion, të cilat padyshim i japin rezultate, janë regjistruar mbi 992.000 masa parandaluese në 5 vitet e fundit. Vazhdojmë me lajmet, trupat ruse kanë filluar bombardimet në lindet të Ukrainës. Dhjetra ndërtesa, shumë katërshe janë përfshirë nga zjarri pasi u granatuan në Luhansk. Fillimisht trupat ruse kishin filluar të rreqin e disa njësive nga periferia Kievit, ndërsa tani ato forca kanë filluar sulmet në Severodonetsk, që është pjesë e rajonit lindor të Luhanskut. Prezidenti Ukrainës Volodymyr Zelensky tha se Rusia po shkakton qëllimisht një krizë të ushqimit, sipas tij Moska po shfryzon urin si armë. Masakra e Buchas që tronditi gjithë botën, nuk ishte e vetmja. Ekzekutimet civilesh po raportohen edhe në Borodianka, ku po ashtu janë gjetur trupat pajetë me duart lidhura pas shpine. Borodianka, një fshat i vogël, numëronte rreth 13.000 banor përpara luftës, por shumë prej tyre janë larguar pas pushtimit, ndërsa pak godina kanë mbetur në këmp pas bombardimeve dhe sulmeve shkatruese ajrore ruse. Zelenski pretendon se Rusia po shkakton qëllimisht një krizë të ushqimit. Sipas tij, Moska po shfryzon urin si armë. Gjatë fjalimit të mbajtur në Parlamentin e Irlandës, ai kritikoi perëndimin për mungesë reagimi më të ashpër kundër Rusisë, duke u bërë thirrje politikanëve që të bindin vendet anëtare të Bashkimit Evropian që të votojnë për sanksione më të fuqishme. Ukraina është një prej vendeve lider sa i përket eksportimit të grurit në përbot. Kjo nuk ka të bëj vetëm me deficitin dhe kërcenim për uri. Do të ketë munges të ushqimit dhe çmime do të rriten. E kjo është një realitet për miliona njerës që janë të uritur dhe do të jetë një situatë më e rëndë se si do të ushqejnë familjet e tyre. Në ndërkohë, më shumë se 500 civil kanë arritur në Zaporizhje, fal konvoj të veturave të kryqit të kuq që u larguan nga qyteti rrethuar i Mariupolit. Banorët atjeshëm kishin bërë disa tentime të cilat dështonin, pasi ushtria ruse nuk respekton të anëbushimin dhe fillon të granatimet mbi koridoret humanitare. Mariupoli ka qenë rrethuar pothuajse që nga fillimi pushtimit rus në Ukrainë, duke bombarduar vazhdimisht. Ndërkaq, forcat ushtarake ruse kanë sulmuar mes ditën e sot me qytetin Severodonetsk të rajonit të Luhanskut. Dhjetra ndërtesa të larta janë djegur në këtë qytet, ndërsa ende nuk ka informacion nëse ka viktima apo se sa është numri i tyre. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka biseduar sot në telefon me presidentin e Rusisë Vladimir Putin, i cili e ka uruar përfitoren në zgjedhjet presidenciale. Siç raportojnë mediat serbe, Putin i uroi Vučićit suksese në pozicionin e tij përgjegjëse si kreu i shtetit serb, derisa u shprehi bindur se Serbia dhe Rusia do të ruajnë marrëdhënien vërtet miqësore. Gjatë bisedës, si pas medjave serbe, Vučić tha se Serbia do të vazhdojë të ndjekë politikën e rrugës europiane duke ruajtur marrëdhënjet e sinqerta dhe tradicionale miqësore me Federatën Ruse. Këtu kemë përfunduar me këtë edicion të lajmeve të ndruar shikues, ju vazhdoni të qëndroni me televizionin Shenja, takohemi me lajmet radhës. Mirëmbrëmje.